what we signed on to. Presidenti Amerikan Joe Biden është prerë sërish se vendi i tij do të mbrojë Tajvanin në rast të ndonjë sulmi nga Kina. I pyetur gjatë një interviste për CBS nëse trupat amerikane do të mbronin ishullin, Biden u përgjigj, po, nëse do të ketë një sulm të paprecedent. Deklarata e Biden u pasua nga një deklaratë shtëpisë së bardhë, e cila sqaroi se politika zyrtare e SHBA-s, që nuk angazhohet për veprime ushtarake në Tajvan, nuk ka ndryshuar. Pekini ndërkohë kritikoi dhe kundërshtoi zotimin e zotit Biden për të vepruar në këtë aspekt. Tajvani është një ishull i vetëqeverisur, të cilin Pekini e pretendon si territor të tij. Washingtoni ndërkohë në një rënan respekton politikën e një Kine, gur themeli i marrëdhënies me Pekinin, në të cilën SHBA pranon se ka vetëm një qeveri kineze, si dhe ka marrëdhënie zyrtare me Pekinin dhe jo Tajvanin, por në anën tjetër mban marrëdhënie të afërta me ishullin, të cilit i shtet armë në aktin e marrëdhënieve me Tajvanin, që parashikon se SHBA duhet i sigurojë Tajvanit mjetet për të mbrojtur veten. Komentet e zotit Biden, ku ai u zotua qartësisht për ndërhyrje ushtarake nga SHBA, duket se janë kundër përqasjes së Washingtonit, i cili nuk angazhohet të mbrojë Tajvanin, por edhe nuk hedh poshtë këtë mundësi. Gjatë intervistës për CBS, presidenti amerikan gjithashtu rithekësoi se SHBA nuk inkurajonte pavarësinë e Tajvanit. Ekziston politika e një Kine dhe Tajvani bën gjykimet e veta për pavarësinë e tij. Ne nuk inkurajojmë që ata të jenë të pavarur. Ky është vendimi i tyre, tha Biden. Tajvani reagoi për komentet e presidentit amerikan mëngjesin e kësaj të hënë, duke përshëndetur, siç u shpreh në autoritetet e atij vendi, angazhimin e fortë si shkëmbi të qeverisë amerikane për sigurinë e Tajvanit. Në fillim të këtij muaji, SHBA-ra dakord i shiste Tajvanit armë dhe sisteme raketore mbrojtëse me vlerën e 1.1 miliard dollarëve. Ndërkohë, kjo është hera e tretë që nga tetori i vitit të shkuar që zoti Biden ka shkuar për tej qëndrimit zyrtar të SHBA-s. Gjatë një vizite në Japoni në muajin maj, pyetjes se nëse SHBA do të mbronte Tajvanin, ai u përgjigj po. Shtëpia e Bardhë nxori më pas një deklaratë ku thoshte se nuk ishte ndryshim në politikën amerikane në lidhje me këtë çështje.